Ne të gjithë jemi ndodhur përballë një skandali të përmasave të jashtëzakonshme. Qeveria e Tiranës ka nxjerrë në pazar pagat e mbi 630.000 qytetarëve, shtetas shqiptar dhe të huaj që punojnë në Shqipëri. Të dhënat personale dhe sensitive të mbi 630.000 qytetarëve gjenden sot të publikuara në rrjetet sociale dhe në duart e çdo kujt që përdor aplikacionin WhatsApp. Qeveria e Tiranës ka dështuar plotësisht të mbroj të dhënat personale dhe sensitive për pagat, numrin personal të identifikimit, vendin e punës të mbi 630.000 qytetarëve. Partia Demokratike beson se publikimi i të dhënave për pagat e 630.000 qytetarëve është pjesë e të njëjtës skem patronazhimi të përdorur nga Partia Socialiste në blerjen e zgjedhjeve. Sot, paga dhe të dhënat sensitive të mbi 630.000 qytetarëve janë pazar, për shkak të një shteti të rënë në duart e militantëve partiak, që Edi Rama i përdor për pushtetin e tij personal. Sot, çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë duhet i kërkojë Edi Ramës të jap dorëheqjen. Të dhënat e tyre personale, pagat e tyre kanë rënë në duart e keqbërësve në këtë vend dhe përgjegjës është vetëm Edi Rama, me etin e pangopur për pushtet. Edi Rama duhet të mbajë përgjegjësi për këtë skandal të përmasave të jashtëzakonshme. Si mbrojtësi kryesor, frymëzuesi kryesor i skemës së paligjshme të patronazhimit për blerjen e pushtetit, qeveria e tij ka ekspozuar ndaj kujdo të dhënat e qytetarëve, përfshi pagën dhe vendin e tyre të punës. Edi Rama do duhet t'jap sot dorëheqjen. Drejtësia duhet veproj sa nuk është vonë. Një pushtet i vjedhur, duke keq përdoruar shtetin, nuk duhet dhe nuk mund të mbahet dot gjatë në këmbë.